Gjyqtari i posaçëm i apelit, Dimitër Lara, është caktuar me short për shqyrtimin e ankimimit të bërë nga ish-ministri Arben Ametaj ndaj vendimit për kontrollin e banesës në pronësi të bashkëtuese së tij. Data se kur do të merret në shqyrtim ankimi nuk është bërë ditur. Ametaj pretendon se vendimi për kontrollin në banesë, kontrolli personal ndaj bashkëtueses dhe kryerja e telefonit nga byroja kombëtare e hetimit është bërë në shkelje të ligjit. Spak po eton ish-ministrin për 4 akuza, më e rënda ajo e pastrimit parave.